çdo ndeshje shohim Pallatin me shumë sportdashës bursak, mirë po sot ka edhe një pjesë sportdashës nga Shkodra, ku klubi ka vënë në dispozicion një autobus dhe janë një pjesë e mirë të tifozve Shkodran, pra të Vllaznisë, pas storit të tyre. Ndërkohë, duhet të kujtoj diçka, ku kujtojmë që po luhet aktualisht dhe takimi tjetër në Pallatin e Sportit, Dimitraj Goga. Goga pra sot pret Tiranën në shtëpi dhe është një takim i ekuilibruar pik më pik, ku rreth 1 minutë më parë Tirana ishte në avantazh, ndërkohë që tani Goga ka kaluar me 3 pikë avantazh. Dhe jemi në fund të periudhës së katërt, pra në atë sfidë rreth 5 minuta nga përfundimi. Pra është një diferencë shumë e ngushtë me vetëm 3 pikë dhe hiq Goga momentalisht. Do t'ju njoftoj më pas se si do të jetë rezultati në këtë takim. Ndërkohë që gati për të nisur takimi ynë, shohim xhemin e parë. Topi i parë që i takon Teutës, ka marrë kopës në xhem, kujtojmë treshtin e gjykimit sot është pikërisht Ervin Koçi, Erlan Bitiko dhe Jurgen Mumo, gjyqtari i parë Ervin Koçi, gjyqtari ndërkombëtar. Ndërkohë që kujtojmë Teuta ka nisur me këtë formacion, me Wilson, Hisenagoli, Kopes, Lasku dhe Gorea, ndërsa Vllaznia ka nisur me Lekndrejaj, gjithashtu është Zvet, Leo Zvet, luan Malik Carter në formacion parë, gjithashtu është edhe Christian Bradford, dhe qëndra pra Javis Howard. Pra, këto janë dy formacionet e para, kujtojmë momentalisht Teuta pozicionohet në vendin e dytë pas fitores së javës së kaluar me Partizan, ka kaluar tani në vend të dytë në renditje. Dhe Vllaznia pas humbjes së javës së kaluar mbetet pra në vendin e fundit të renditjes. Ja dhe dy pikë para pra që kanë ardhur tashmë për Lasku i cili pason të kryesën a golli. Në gol i cili tek Gorean që dal. Edhe një Wilson. Shumë Wilson i cili gjuan për 3, nuk ka shtuar, por në tabelë ka marrë Malik Carter, avancon për para, pasi tek Bradford. Edhe një Lek Ndrejaj. Ndërkohë Malik Carter ishte mundësi të gjuante për 3, ndërkohë që është Leo Zvet, ai gjuan për 3, nuk ka shtuar, por në tabelë ka marrë vetë Wilson, pasi dal tek Lasku i cili depërton. Teuta pas këtyre aksioneve të parë vetëm një minutë gjysmë në lojë. Shohim tash Bradford. Edhe një Leo Zvet. Hopi tek Howard që gjuan për 2 sa po shifare dhe njës. 4 me 2 rezultatit. Shohim tash Wilson. Hopi tek Lucena Golli. Edhe një pasje të poshtë, ndërkohë që duket gjyqtari ka parë një mbajtje. Lek Ndrejaj në dëm të Kopës. Kështu që është edhe një për të udhë nga via fundore, ndërkohë ju kujtoj nga sfida tjetër pra Goga Tirana, mbeten 4 minuta 25 sekonda nga fundi, 71-66 rezultati, u dhëq pra Goga Basket për Ball Tiranës. Shohim tani Gorea. Dhe Topi që ka dalë jashtë. Ndërsa takimi 3 pra i Superligës, pasi 3 qifte pra luan në zhëja, duke qënë se janë 6 skuadrë në Superligën e meshkëve, pra një fitore thellë, me 25 pikë diferencë, e ka fituar Partizani për balë Kamzës, ndeshjen e djeshme, ndeshje zhvilluar pra në fushën e Kamzës. Shohen tani, topi humbër sëpse Leo Zvet ka dalë jashtë me gjithë topit, dhe qofë Wilson, delu se nga golli lartë, edhe një Lasku. Ndërko Gorea bën blok. Del lartë. Pasën të Wilson. E gabim mbrojtë si lënë bosh. Nga i nga të ishë në tila rase nuk falë. Shënon. Shënon për 3. Dhe jaku jemi në 7 me vitash më për të utë. Qoj, Svet. Gjuan shpejt për 3. Nuk shënon. A i që është në fakt një nga gjysë më të mirë të kështuadë. Ende nuk ka njësur 10 shumë ashtu me 3 piksha si që bën a i zakonisht. Lasku dhe vërtimi nuk ka shnuar. Ndërko kjo luk në tabel, qikoni ku është Topi dhe Kopes, po i shtrirë aty në parket dhe gjysme trupit jashtë. Ja dhe njëra Howard që nuk e ka sotruar dot. Kopes nuk ka mundur dot prea. Ja dhe vërtimi Goreas, dhe hyre në fundë mbrojtës.
sot ka dalë jashtë, nuk ka fall. Shohim tashmë nga via fundore, është me 18 sekonda që sulm. Kopës kthehet, gjuan. Arritë të shënoj. Në fund. U vesh për të uta. Shohim tani Malik Carter. Logu lartë i Howard. Ka dy veta Howard dhe e pason të klik ndrejaj. Nërkoj që Deberton, në ndrë fundit, ja Deberton i ti, një ka rinë do të shenoj. Ka vëlluar 4 minuta vetëm 2 pika shumë atë lasnia. Nërkoj që nuk ka shtuar asë Wilson. Në gato në Bradford, Deberton ai, në fund me tabel, sak. Sak e ka marrë përsi për vetë nga koshin kosh dhe ka bërë mirë. Ka bërë zjedhen e duhur dhe rësa në fund. E realizoj, në Mekalva, Lasku, Wilson. Ja dhe bloku lartë, Wilson të Kopes, mirë po ka një mbajti nga Bradford, duke qënë se u bë ndrimi, dhe Bradford shkoj që mbron të Kopes, e pa që kishtë të vështirë nësa i do të mërë të tobe dhe kështu i shkaktoj një fal. 4-10 sekonda ka kështë sunë për të utën, e ka topin Kopes, që mbron të me lek ndrejë. Shkohen të një duha një me një, dhe rësa në të një gjua, sakt, sakt Kopes, dhe rësa një dy gjua dhe dukosha, 1-4 me plus 7 është në tonë me në të uva. Edhe një, Kobe poshtë, duke hap Carter, tek Leos vetë, për 3, sakt. A të gjitha është, erë do se vonë, ty lëtar do të njësë të qëronë dhe 3 pikësha, shuhet, shuhet për duhet dhe për 3 pikë, dhe jaku e ka ullur diferencë të një në 4 pikë, shuhet në gjere, ndërko Kopes, ja dhe gjuhet dhe për 2, nuk ka shuhet kësa radhe Howard e ka marrë të më nga vetë dhe njësët Bradford. Pasin shpejt, e klek në drejaj, cili Deberton, pasin në fund e Howard, aty me të majtë, realizon, dhe ja ku një diferencë në 2 pikë, e që dishme, janë 7 pikë rrje që ka shuar Vlasnia, nuk o e të prondo shta Wilson, nuk arim që loj me atë të përtim, ndërko Bradford, pasin të klek në drejaj, ka mund që i tani gjuhet për 3, nuk ka shuar, Kobin Abed, nuk e ka marrë as kush, kanë qenë dhune të atë të rrutës, duke nuk janë kuptuar me njëri tjetën dhe Kobin pas ka dalë jashtë, që që i takon të njërë Vlasnis, 14 sekonda, mbetet nga sumi tyre. Kanë mundësi ndoshtë të barazojnë me këta aksoj. Lek Ndrej, edhe njërë pasën në gjirë jashtë, tek Malik Karda, i pasën tek Howard. Howard do hapsirë në ti që të gjuaj, ka për balë Kopesin, kështu që në gjirë jashtë, Lek Ndrej për 3, e shkurëtër Howard për 2, sa, barazojnë. Barazojnë, 1-10, është një parcial 9-0 nga Vlasnia. Në këto 1 minut e gjysëm, 2 minuta, rrjesht, pra nga një rezultat 1-10 me 2, tani 1-10 me 1-10, mbeten 4 minuta nga kjo periudhë e parë. Shqipa ndari, Gorea, Kopes, Wilson. Edhe një Gorea, pasën të kjusën a gol. Duan një me një me Howard, aty në fund ngrihet, gjuan, dhe nuk ashtu. E ka tani Carter, nërkohë që bët gati ndrim dhe Vlasnia, Rakaj bët gati për të fundur. Malik Carter, ja në fund një depërtim, ndosha dhe Havo, Bukë, si të qoftë. Ka fal, në mesin e fushës. Ka fal, ja nërvoz, Pjantak, sepse ndoshta nuk e donda të fal në mesin e fushës. Shohem si të qoftë, ja momenti, ja fal i zvetë. Po ndrimi është Lek Ndrejaj dhe në loj është Rakaj. Pra Rakaj në loj. Duket është faull antisportiv, ja pra arsye pse dhe reagoj Pjantak. Sepse një faull në mes fush, duke ndërprer sulmin e shpejt, i e faull antisportiv, është regulloria re pra tani prej 2 vitesh, kështu që për të arsye dhe reagoj Pjantak. 12-11, shikojmë dhe të dytën. Pra 13-11, u dhejsh me 2 pikë të uta. Dhe të themi që këthejet e këpikët pas ndosha dhe 2 minutash, ndosha dhe pak më tepër se 2 minuta. Kopes. Rën blok Wilson. Kopes e pasën dhe Wilson. Pasi, jashtu, aty, vetë me të majtë, nuk e shkuarë që nga golli, sa. Kosh personal. Ja, pra.
4 pikë brenda një aksioni. Ne po shohim dhe gjuhën e lirë se të mund të thejë vetëm 5 pikë kjo aksion. Ndërkohë që kemi pushim tashmë plus 4 është uta 15 me 11. Dhe kamera jonë është në stolin e vllaznisë. Mos jepni kosh dhe personal, mos bëni faull antisportiv, pra të qëllimshëm si ai rasti në mesin e fushës. Gjithashtu kujdes kur gjuani, i thot trajneri, sepse po gjuani pra pa pozicion për ballë një lojtari të gjatë kur ka ndrim pra shfrytëzonin. Megjithatë, tani tek vllaznia bëhet gati në ndrim. Ja dhe ky 3 pikë sa po futur pra laka 16 me 14 tani rezultati. Ndërkohë që po bëhet gati për ndrim, Pavle Zvetinovic është lojtar më i ri. Oh, antisportive, ja dhe në kraun tjetër ndodhi. Sepse është Lasku që bën një mbajtje. Pra, shikoni momentin, e ka vjetër shumë Ali. Pra, jo sepse është lojtar i fund, por sepse e ndalon sulmin e skuadrës së Vllaznisë prej fundit në Mercato, është një qendër 2-15 gjatë, kështu që këtu do të shikojmë tani duelin e qëndrave. E shojmë një karte e çuditshme, e çuditshme në gjuajtjet e lira. Mbetën rezultati kështu 16 me 14. E topi nga vija ansore, kishte muzika shfrytëzon dhe më mirë vllaznia këtë moment. Bradford shojmë ndërkohë Howard, ndërkohë që ndërhyn Brown dhe topi ka dalë jashtë. Në gjithë i takon vllaznisë Bradford, 6 sekonda. Shohëm, ja një vjedhje. Dhe në fund Bradford, mirë po gjithar ka përshëndur. I takon të utës, sepse ka dalë jashtë Bradford. Ka dalë jashtë Bradford në gjithë topin. Pra mbet e shtu rezultati, 16 me 14. Ka shkuar kopes, mirë po gjithar kishë ndaluar. Dhe po që si shtam të uta ka bërë një zëvëndësim, sepse ka futur, kujtojmë Brown dhe ka ullur Lasku. Në organizimin Brown e ndimon shumë a i Wilson kur luan se të organizon dhe Wilson merët më shumë e pikët. Ja dhe tre përshin i Borejës realizon, realizon për tre duke qohet anin në 19 në 14. E dhe një Bradford, ja dhe kjo gjithë për tre i duen tre pikët vlasdin dhe shnon të anin Malik Carter. Uri diferenca në 2.19 në 17. Ndërkohë që sfida sapo ka përfunduar në palatin e sportit Dimitraj Goga, ku duket Goga ka fituar me Tiranën, por Matej do ta konfirmoj sakt rezultatin. Kam përshtypjen është një diferencë prej 9 apo 10 pikësh, sidoqoftë Matej do të kemi rezultatin e sakt. Ja dhe gjuajtja Zvetinovic nuk arrin të shënoj. Mbetet pra me 2 pikë tani diferenca. Shojmë Brown. Ja dhe topi poshtë. Ja dalë jashtë, dhe i takon dhe njërë të udhës. 15 sekonda mbeta nga kësull. Ja gojë Zvetinovic. Ja dhe që në pamjet parë e bënd dalimi duket se sa i gjatës në krasinë në kërështarën të të. Shojmë të një Brown. Kopes duket një mbrojtje zonë e vllaznisë. Ja dhe kjo gjuajtje për tre dhe ka faull duket nga Rakaj. Ka faull në gjuajtje, do të ketë tre gjuajtje të tjera tashmë. Ja dhe planta që i shtet Rakajt. So, dhe para, e Saku Gorejës, në kështë bëtë gjatë dhe Shestani. Për të futur në loj. Shumon të dhjutën Goreja. Ka 21 me 17, 1 minutë 25 sekonda mbetën nga periudha e parë. E dyta, jo e sakt, Zvetinovic merr topin tabelë dhe nisë tani Bradford. Por disi Bradford dali Carter lartë dhe merr topin, ja dhe bloku Zvetinovic futet 1 minutë 30 sekonda nga përfundimi i periudhës së parë. Ja dhe topi tek Bradford. Shumë 10 sekonda. Ja dhe gjuajtja e tij për dy sakt. Dhe vërtimi i mirë i Bradford
Dhe Ulti Veren tani në 2 pik, 21 me 19. Shohet mirë se na golli. Dhe duket ka një faull. Ka një faull në sulm, nëse duket. Ka një faull në sulm. Nga Brown, ja e shohim. Nuk reagon ndaj vendimit gjyqtar. Si do të qoftë, 15 sekonda këtë periudhë e parë. Shohim Bradford. Tek Rakaj. Del Malik Carter. Ndërkohë Zvetinović vjen për të bërë bllok. Hapi topin tek ai. Duan për 3, Zvetinović nuk ka shnuar dhe ka marr topin kopës. Nuk e donte 3 pikë nga ai. Brown. Edhe një sena gol. Ndërhyn Zvetinović. Duket që topi takon më njëherë te Udës. Zvetinović ka kërkuar të kundërtën. 16 sekonda nga sulmi i Teutos. Dhe Shestani. Bloku lart. Son Shestani cili kthehet edhe një herë jashtë zone. Brown. Brown juan për 2 në fund. Nuk ka shkuar, na ka marrë Zvetinović. Faktin ka përmirësuar diçka Zvetinović, ndoshta nuk po shnon, po merr Toman tabel. Shohim tani. Jemi në 26 sekonda nga fundi periudhës parë. Edhe Pjanta i bën me shenjë që mos hezitohen. Megjithatë depërton Malik Carter për të dalë jashtë. Ja edhe Pjanta që i vërtet Malik Carter sepse duhet i konsumoj të gjithë sekondat. Tani mbetën 10 për Vlasnin për të sulm Howard. Ja edhe vjedhja. Ja edhe vjedhja Wilson. Shkon vetë drejt fundit. E ka shënuar. Ka shënuar kjo se Pjanta ka kërkuar për që i dishte të gjitha sekondat. Topi ka dalë jashtë, takon me Jerë Vlasnis, 8.5 sekonda, 23 me 19. Fikon tani me presim për parë të Uta dhe këtu e ka pak vërshirë të fuzi topin e lojë Vlasnia. Dhe janë vetëm 2 vetë aty në gjysëm fush, e merë karte, shkon vetë, pasin tek zë. Në ta betë pa, nuk ka kosh, ka vetëm 2 gjyre gjyre të shme. Nështë 22 vjetë që Pavle Zvetinović, këtari cili ka luajtur në Serbi, në Maqedoni. Në vota një për e parë për në Shqipëri. 3.3 sekonda në vetëm nga kjo periode parë. Dy gjuhet e tjera. Në të një sërru diferencën. Pare sakt. Da jenë në 3 pikë diferencë të një. 23 me 20. Në të një pasë të një vodin me 3 sekonda që në vetëm kronometë. Në dyta jo e sakt. Dhe kopes nga koshin kosh, bëti pasat dhe Wilson në kërkuar. Një kombo kërkuar nga Bradford. Ja dhe Wilson, në fakt ishe më marrë e gjuajti. Një kohë nuk e rritin do. Kri, disa erë një ka kërkuar pra që ten kujdesin dhe depërtimeve në qëndër zonës, ndërko që nëse nuk kanë shumë të shpejt, më pas të kërkojnë skem, pra e ka thëna, i dhe të buen me rom. Diamant, se të ndryshe. Shohin të shme, Shestani. Brown. Popes. E ka marrë topin tabel Zvetinović. Vedet shtu pra me 3 pik diferenca. Shohin Carter. I bënë në shenë Bradford që të largohet dhe Zvetinović që të postohet ndosha pak më lartë. Ndërkohë që është lekëndrejt i duan për 3 sak. Vazhën dojnë, 23 me 23. Interesante, njës kështu pra kjo përre dhe dytë me barazim tani. Shestani. Sina golu. Bët gati dhe Hamati për të ndojë. Brown. Shpejt tek. Real Sanchez, Brown Crown. Pason Kovesit. Dhe dy poshtë. Sak, realizor. Realizor. Dhe kështu shko në 2 plus tani të uta. 23. Rakaj që t'luaj nuk është letë, nuk është letë. Rakaj për letë është një ansor 2 metra i gjatë, por është Wilson mbrojtës i ti që një qëndron pas dhe është i shpejt. Rindja vidhi topin në pasim. Me gjithë nuk e ka menduar keqë Rakaj sepse shumë i gjatë se Wilson dhe do t'luaj poshtë në temisi qëndre me Wilsonin. Shohet Bradford. Ja dhe këtesa ti për 2 gjuën, nuk ka shkuar, top në bele ka marë Wilson. Shumë sa i shpejt është. Fatë, se dhe gollë,
i shpejt Wilson e bën gjithë fushën me top në tribin për 3 sekonda parashisht e nuk shënoi. Sidoqoftë, me plus 4 tani 27 me 23. Ne koshin e shënoi pikërisht ose na goli. Tani do të kemi një zëvendësim, është Svet që do të hyjë në lojë në vend të Bradford. Nga vija ansore do të hyjë topin në lojë me 16 sekonda ku sulmi Vllaznis. Gjuën, Rakaj, nuk e shtuar, topi në bel, dhe për pak zvec. Për pak mund të kishte zotruar, më do topi ka dalë jashtë, shtu që mbetet edhe njërë sumi për të urë. Wilson. Dhe të rezirë duan një me një, me Lek Drejaj, në fund Gjuën për gjithë, sa e gjuën. Ja, dhe që të pak të në të 6.29.23. Edhe debërtimi Zvet. Në do ka një të shtyrë atë. Mirë po si të qoftë të përkëtel jashtë, i takon edhe një Vllaznis nga vija fundore. Shënë pas dytë rebloqeve e merë topin Malik Karte. Ja dhe gjojt e ti për 2. Nuk ka shtuar shumë topat, humbur shumë i gjitha ta e ka fituar vet. Pasën të Zvetinovic, faul. Faul. Ka kosh personal me së duket me gjithë nga mënyrët e rejqës ka mëzimin edhe antisportiv mund tjebe. Ja momenti. Si do qoftë kosh personal dhe do të ketë dhe një gjuhet e tjirë. Ndërkoj që Kopës dhe Lasko do t'y një loj për të utën. Do t'ullet Hamati. Do t'ullet edhe Brown. Edhe Brown. Nuk e ka filluar dhe që mirë në fakt Brown sot. Losin deshet e tjera. Dhe futet Lasko. Në 3 pika dhe njërë diferenca. Shoulder. Kusena Goli. Dhe një Wilson. Wilson i qëri pasën të Kusena Goli që e ka ndoshtë të vështytja pasët Kopës dhe e qonë në kraun tjetër. Po është Stalin. I qëri dhe përtonë, më nëndër e fundit e qonë të Kopës. Vire 4 vete ka i. E hapë të Wilson gjuajte me 3 kore fila. Shpa të fatë ndoshtë. U digjua dhe sirene, ishte vetëm sekundi fundi në sulmit, i dha një trajektore, tjerë sa për ta hedhur topin, një të jetë në shnoj, dhe kështu tani jemi në plus 5, të uda u hejsh. Dhe ko, dhe përtimi, i kate, mirë pasë, dhe këndrejaj, me dy mëndje, mirë për në fundë ka gjithë të koshë. Shqy dhe qërë të ka ujrë divjenëse në 3 pikë dhe bolua një koshënon dhe këndrejaj, ka disa koshë në këtë periodët dytë, dhe se nga goli, falë në mbrojtje. Falë në mbrojtje. Êshtë rëzuar Zvedinovic që të marrë ndoshtë një falë në sinë, mi po gjatë rëzimin duke të ka penduar ju se nga golin. Shoj madje e zhdojnë, me që kuptoj e zhdojnë falë teknik për simulim. E zhdojnë falë teknik për simulim, është vetëm një gjuajtje e lirë pra. Shumë dhe një nga regjia rëzimin e Zvitinovicis, sepse gjyhtari e ka vlerësuar si simulim dhe i ka dhënë faul teknik. Ndërkohë që këthejmi të kloja, pra 32-28, e ka Wilson. Vedëm një gjuhet e lirë për faulën teknik dhe më pas topi të këta upa. Wilson. Pasi i pa mund që i kopës mendoj se do të gjuhet e Wilson. Mali kate, jam dhe preja, faul. E së është mësorë, do e shumë. Qojmë. Wilson si dhe qoftë fair play, jep dorën kumështarit e ti, e ka përënduar. Ja dhe një momenti, pra, shikoni momentin, regjia në jep rastin e rëzimit të Zvetinovicit, ku është dënë falë teknik për simulim. Ndërko që tani sulmi takon Vllaznis, Shalvin Wilsonin ndaj Malik Carter, që ka topin. Në goli. Do të rikëllet e njërë nga vijan sore, mirë po po mërkojnë me personale, letarët e Teutës. Se në goli është me 2 personale tani. Ndërkohë që si skuadrë Teutës është me 4 personale dhe ka dhe 6 minuta në këtë periodë. Shumë shpejt. Dhe Hamati shikojnë do të drojë se në golin.
Ndërkohë që Topi Niska vjen sot për Vllazin me 14 sekonda. Ishte në tyre edhe Goria në lojë, do ndrohet Shestani. Ka shojmë në ndeshjen e sotme, Baredi që po i bën ndryshimet gjithmonë me nga dy lojtarë një herë. E çon në topin e tretë. Ja dhe Gjuele për tre. Jo sa, ka të një pasë, një për të bëtu e raka, e zveti ka në një për të rëndon, të të njash, a amati për ka fundi, dhe që të akondos njësë në një dhe sekundë, një dhe repikë shpre që një dhe shnoj Leo Zvet, ja dhe se si reagon të janë, që të gjithin dytre mundësit që nonin, edhe me raka i. Dhe për të një, Elek Ndrej, në fund pasin, Zvetinovic, por, dhe i takon dhe Vlaznis, i takon Vlaznis, vetë lojtarët e Vlaznis, Matjas që e kanë kuptuar që topi takon atyre, një përpjekje fundi është e Hamadit, dhe gjyqtarët kanë të drejtë, kanë të drejtë, gjyqtarët nuk kanë gabuar se përpjekje fundi është e Hamadit, dhe nuk e ka prekur është vetë në gjyqtarët. E ka dhuruar, e ka dhuruar Wilson, Popes. Nuk këtë hapa përsoj. Jo, duaj dhe tjera. Duaj dhe tjera. Fakt, gjithë krau, Shodran e kërkon në fakt për hapa këtë rast. Se ishtë ndoshtë atë kur morën tome edhe në fund, kur bërë dëvërtimin. Ta një do ndrohet Malik Carter. Ja dhe pjanta këtë fjetë, sepse luftuan shumë për ta marrë atë top pak më parë, dhe i e dorëzojë pas një triblimi. Ta një shfutur në lëri Bradford, 5 minuta pra nga kjo periode dytë. Nuk e ka rjetë shpërinë në periode së parë, përse për këtë sumë, nuk vëshnohet ashtu. Vinë që nësim periode parë. Shme gjuajt e me 2 të kopesit. Ja dhe Hamadi për një punë shumë mirë në tabet. I hum të 2 a kopes, nuk Hamadi me tok në tabet, që është shumë rëndësishëm. Korea dhe vërtimi. Dhe në kurë, faul. Faul. Ja ta shikëm një nga përsëritja. Rotani Svetinovic dhe në lojë është Howard. Duke të shpalli tret i Lek Ndrej, tek Vlaznia. Shëmë dy gjë dhe tjera, ta shumë për Gorea. Kutojmë Goga me këtë fitore e mban vëmën e parë në rënditje. Me gjitha të një lojë shumë mjerë Tiranës. Duke qënë se dutem në ndeshin e parë, pra të këti sezoni që kanë buajti në fesën e Gogë, që kanë humbur me 27 pikë diferencë, dhe ajo Tiranë, e tretorit në Gjana Spaksa i Tiranë, të një shkutit, në mbedo, në stërdiro në mjë dhe polua në mjë, dhe këtëm që ka qenë një avantaj dhe 3-4 minutët e fundit të ndeshjes, në basë Gogë e kapituar me me përbërën që ka me investimet dhe me shumë lojtarë të luaj që i ka dhe mbanë vëndin e parë. Edhe të uta sot kupton të fitore, ashtë kupton që tani topi skuadrë në vëzhë kampionatin, ka me Lek Ndrej për tre, faul, drejt Gjuele Dje. Duket Hamadi ka shkatuar faulin. Ja, dhe njerë shikoni Gjuele, ka shkuar dhe duket Hamadi, një në që nuk e ka përnuar do të 4-28. Sa ke pare në të mrej. Vlaznis, asë të luta. Në ka pjocuar 5 personalet, 34-30, Sholasku, Hamati,
Elzir Jash, nuk kuptonë njërë tjetër. Nuk kuptonë njërë tjetër, shojnë bare t'ish. Ere falë pak në parë, ere këtë topi hundë të një, dhe në mundet dëna, le themi, një aksion e bërë 30 sekundëve. Ja dhe vjetë e ujetë sotë. Ka dhe shkonë dhe shkonë, harin të realizohet. Duhet të vjetë shkodranët, duhet të kënë shumë kujdes në pasime, duhet të mund të bërë qëta një vitë 5 vjedhje, vitë 5 interceptime, dhe ka shkonë plus 6 të uta. Leo Zvet, Lek Ndreja, ka mundësi për 3. Gjuhon, sak, shonon, është 3 pikë që ti i dytë, dhënë në kësa periode, e u në diferenca me 3 pikë, 36-33, shonë Gjasku, Kopes, Sena Goli, ja, dhe në dytë shonë, a, shusë gjithë gjithë kaminatit, në njërë vertikale që ndrojnë në njërë tjetërin, pasime lartë që nuk i arim do të ndojësi dhe të e gjenë shpesh të rëshën mes të dyve. Mirë po edhe Howard, sak pasi Bradford ka rëngjua dhe u një diferencën edhe një në trepi. Shohen, Wilson. Wilson që pason të Korea, ka dhe 10 sekonda. Pasit e Kopes. Kopes që në fund, nuk ka rritur dot, në do bretë për pas. Pasane përshojnë përshetit në rastin e faulit. Shikojmë në soz, ndërkoj që është marë pushim, pra jemi me 3 pik diferenc, dhe si e diamant, dhe të ketë 2 pik në rola në pas të nëse. Në qënë ka gjithë e tjera bretë për, sepse e fazë pak në parë është përcuar në me personaleve. Tani i Peruta ka 6 personale, ma bje këtë periode dhe Shtë falë në fushë është gjuhet e dhirë. Christian Bradford. Që që e qënon 2 nga 2, u diferenca me 1 pik. Interesant e sotë, sepse asë një dy skuadra nuk ka mundur dhe që të si do mos Treuta që ka patur avantajin më gjatë. Në nuk tepër se 6 pik nuk ka mundur dhe nërgoja dhe gjuhet e Laskit. E ka marrë zvetë për nga bëjnë, njëset Bradford. Loj ndërtuar mirë, Wilson. Në mbrojtjen, nuk dejojnë as pasimet. Nëse nga golin, mirë për ka fal. Shukojnë nga fal i kujtës. Numër 1, thot të gjyqtari pra Howard. Topi do të njësë nga vija nësore. Ndërko që Brown do të punë në lojt, shikojnë me kë. Ullet Lasku. Nuk ka 10 sekundë nga periode 2. Sujnë i Teutës. Sojnë të një Brown. Edhe pasit e Grilson. Edhe një të gjithë nga gollë. Dublimi, Kopes, vetë gjuhën. Një të fa. Ka vetëm dy gjuhet e tjera. Ja, dhe një shikoni pasimi, sepse Usen Agoli pati dublim dhe e pa që po dëbërton dhe pa top Kopesi dhe pa mbrojtës ullet dhe një raket dhe në lojës Malik Carter. Gjohet mirë e raket, gjohet mirë e raket. Edhe vjetë e kam përmëndur disa herë për 18-20 vjeqarët, apo 21-22 vjeqarët e Shkodrës që Vlaznia i kanë zjerë nga të rinë vit pas vitit. Që kishtë një të ardhën mirë, por problem ishte mërkatë e verës të një pjesë mirë ju larguan në fakt një verë. Gjohet që pa tjetër, rubit duhet ju pej ndosa në plus 2 pra. Ja dhe topi ka në shkipër dhe në duar. Qëpar dhe ura dhe Vlaznia. Leo Zvet. Ja ka kërë dhe njërë topi të nështarve. Në kopë Brown. A dy poshtë, se në goli. Në kanë shumë të letë. Dhe në shkja pasojnë topi të topi në tijë. Në goli duke bërë gjithmonë dëmdime. Por si në rasin konkret, të topi shkajtë të topi. Shumë e njërë tijë. Dhe diferenca ullë edhe njërë në 2 pikë 21 me 39. 1 minutë mbetë ta një nga perioda e 2. Shohën në Sena Goli, Gorea.
Lopez që do të marrë njëri nga krahët, thehet. Pare shnon, Lopez. Pare shnon, ja u gjenë 4 plus, të një të Po që pjanda kërkon pushim, mirë po shende loja duke zhvilluar, që që duhet ndaloj loja që a i ta marrë pushimin. Sena gollë, thejet për 2, shumë në sërë, shumë në sërë, shumë në sërë, shumë në sërë, shumë në pjanda, dhe dhe dhjojnë pak, ka 25, ka 21, në plus 4, të uta, pik që 5 sekonde një sëmë punën, dhe pjanda me pushim. Të gjitha alternativat, nëse do të përtonte, nëse do të mblonin, do të mbronin. Dite, për mënda pak më parë, për meshkujt, ka fitorën e gogës, por edhe për femre, ka përfunduar takimi mes Tiranës dhe Flamurtarit, një fitore e Tiranës me 5 pikë diferencë. Tiran Femurtari, ndeshja dhe themi më e spikator e javës e dytë, të fazës e dytë në kategorinë e parë femra. Një skuadra që u takuan edhe në finalin e kupës. Realizon Gorea këtë gjërë të tjërë, pra plus 3 të uta, 26-23. Pra 2 nga 2 është Gorea. Qojnë, shkobit e këzvet. Nja dhe gjojt e hëtëvurit vërënëse në 1.27.26. Brown. Kërët vetë, nuk gjuan. Vysena goli. Asë më tabel nuk e shënon, ndërkoj që ja dhe gjojt e Brown për 3. Asë e i kopës, të në tabel. Eksa, radhës, 4 herë ka gjojt e të hëtë bërënë një aksonë, dhe së më ka shkuar. Problem në tabele e vlasnis, Bradford. Zvet. Shonë Zvet, cili po kërkon në ndim nga shogu i ti Howard. Ja dhe gjuhet e lep në drejajt. Për 2, Sark, Valizon. Shtu, diferenca dhe një rullet në 2 pik, 29, me 1 pik, 29 me 28, 1 pik diferenca. Dhe hapa, hapa të gjyshtë ari, Tiko. Hapa të kopes dhe i dakon dhe një vlasnia. Vetëm ka mundur të barazoj vlasnia, pa mundur do të dalin avantaj. Shikojmë nëse ka këtë mundësin e ka aksion. Abe, tek Howard. Nuk gjonë që rade. Dekos vet, Howard vet për 2. Dekos personal. Vlasnia kalon avantaj. Kalon avantaj për e fani të ndeshje. Tani në periode të tretë. Me plus një, 50 në 29, ndërko që ka dhe njëgjua dhe lirë tani Howard. Dhe para e vetë njëgjua dhe pra e lirë nuk është saks që mbetë në një pikë diferenca. Shonë të në Wilson. Ja dhe pasi Kopes. Njëgjua dhe Kopes pasi ishte Wilson, shtu me një plus. E Uta është avantaj, digjohën të një mënë fundër të posë të dursak, për shumë të në nëmër. Gjohet e zvet. Ka shërnuar, ka shërnuar. Do sa edhe falë mund kishtë në të rasë, Wilson. Dhe të shumë një përseritur, ndërkoj gjohet e sëna gollit, Kopes. Dalë, ja, sepse kardë, shumë dhe njerë gjohet e zvet për tre, ja, gjohet ja. Duket rëzimin e ka patur vet në fakt, duke pati një kontakt, ndoshtë edhe këdore në fund, po rëzimin e ka patur vet.
sidoqoftë Kopës, saktë për dy. Pra barazohet edhe një 53 me 53. Bradford nuk shënon. Me shpejtësi. Brown. 3 kundër 3. Brown shkon me drejt fundit. Nuk e shtuar. E nxjerr jashtë. Wilson ka mundësi për 3 gjuan. Sakt Wilson. Po dhe vetëm një tjetër ndeshje shumë mirë sot ai. 3 minuta se periudha do të jetë shumë të mirë. Brown pasin te Kope. Me këtë zgjidhje. Ka një spektakël. Just pestonën kur ju në kund rezultat, ju në kund rezultat i dhe avantajji dhe Kopës vuron të spektakel. Dhe t'i gjojmë pak stolin në Vlaznis. Vurat, dhe të në disa i ka patë në Vlaznis, dhe sa në leshe që. Ori, të të e përmbojnë, të si të të vizë, dhe të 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 Ndërkohë ja dhe një gjuajtje për 3, nga Lek Ndrej nuk e ka shtuar, Brown kundër Sulmi, topi ka dalë jashtë, i takon Vlaznis, nuk ka faltë të Brown, dhe topi i takon nuk duket si në ditë të tjera Brown. Dhe ka marrë tani Bradford, plus 5 të uta, Vlaznis ka lëtë 2 në avantaj gjatë sa periodë. Paul, gjuajtjet shikojnë Koshi është, por gjyqtari thotë jo, sepse Koshi, ja, falli është këtu, në fakt në shën tribim dhe ndaj dhe Koshi nuk është cilësuar i vlefshëm. Gjuaja kishtë ndaluar pra. Shënë dhe nga vijan sore me 4 mëndi sekundë, su në Vlaznis. Dërëtimi, i ka pasin posh, o, nuk ka shënë Howard. Dhe vërtet një pas shumë bukur Malik Kade me Go Wilson. Pasin e kërë sene gëllë, shumë gëllë, një të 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 Howard. I përgjigjet Kopësit. 6-7 me 55 unë të përgjigjet në 5 pik. Asës të bukur dhe zhjyke poshtu. Shikojnë të një Kopës, Brown, gjojnë për 3. Një plus të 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 moment dhe një të uta dhe edhe vërtimi nuk është kruar e kishtë të let diçka mund bëndë më mirë me tabel si dhe qopë e ka Wilson në pojnë hapa në krau i Vlaznis Gorea i Senagoli Senagoli ti javë dhe njerë javë pindja Wilsonit a është me tabel e ka shumë plus 10 dhe pjantat një një rëkon në ndrinë dhe në gati raka një qonë dhe një këndre në të bretë gjuën për tre nuk e shkënë në jamarë se në bërë njësët Wilson në e Brown ja dhe vjedhja njësët a një bretë për të vetë o qëta të bërë tre kundë një pasin e ka shënuar zvetë qëpa ka bërë Bradford qëpa ka bërë Bradford qëpa elegance me tribimet. Edhe një Usena Goli. Ja dhe gjojtë për 2, që të që një të një me 10 pik diferencë, 67 me 57, në është dëshënë të njërë për cilë gërë dhe kosht të Bradford, nga të dhe që kakër. Dhe për të, kërëm me ndoshtë nga hija e Usena Golit, aty Kopës, ka një të reqit duërsh, e ka honë për gjyqtari për Shalem. Gjyqtari për Shalem, ka honë dhe Kopës, tek Vlaznia. Ullet Carter, ullet Howard. Zvedinovic pra në lojt dhe Rakaj, së shtam. Në 10 pik të një diferenca. Gjitar Gorea. Kopës Brown. Ja dhe gjojt e Brown për 3. Nuk e shtuar dhe në fund, shikoj. Fauli kujt është. Shikojmë faullin dhe njerë, ja përsëritja, ja e rastit dhe taksionit. Kjo është luftën tabel,
nuk është kuptuar qartë, në fakt, duke falli i është markuar zvet, dhe i është në tre personali. Ndërkohë Brown, ka të drejtë Janda që nervozohet me mbrojtjen, që lejon të koridor të bërë. Shënon, nuk shënon, një bloket duaj ka të ndronë zvet. Pjetoj lefteni. Pjesë që janë arë, që të dhjo me rëgjënë të tje u lërguan. Shonë dashmë. Pra, uafua më pas Zvetinovic. Zvet Howard. Edhe Bradford, shohim tash. Këto ishin pjese turjeve të janarit. Gjore, gjuhet e lira. Roket, Gorea, gjuhet e lira. Në 20 të gjyshtari, që është Carter. Gjuhet e lira për Gorean. Dhe 59 dhe realizohen edhe të dytën 71-59 Bradford. Bradford i vënë në tim kardëri që të postohet dhe zhvet të rovic të luaj po dhe do kardë shumë tribune, shumë tribune. Ja ka vjetër Brown, ja ka vjetër Brown. Dhe do Tobin e ka ishë në gollë, më pas Gorea, ishë në gollë që përshkën drejtë koshit, më përfond me të mbarë, Harin Arin shënoj, nërko që kërkojnë hapa duket nga stolit e urës për të rapshin e rakajt. Në 12 pik diferenca, 73 me 61, 2 minuta para për fundit të urës tret. Brown, Senagoli. Shënojnë Gabon Vasim, të bon falë të gjyshtarë, nërko që njëse Legendreja. Pasin posht, Rakaj, nuk e shënot, nuk e shënot. Ja, pra, këto detaje të vogla, janë ato që janë të disa eri thot gjatë pushimit. Shestani bët gati dy një loj, tani të utën. Dhe pasit e Kopes. Kopes që duhet me Zgjit Vetkovic, dhe në fund gjuhetja, në tabel. Duhet një se në kove e ka shtiri fund dhe kove ka të rali, da kom një vlasnis. Kam bërë Bradford e një vlasuar, gjyshtari thot Gjem, dhe Gjemi duke një da kom vlasnis me fat kësa rarë Bradford. Pa kaluet o shumë minuta Bradford, pa o zëvëncuar, edhe një rëmë fizike në fakt, edhe po e shpaq. Ja dhe gjithë dhe një për 3, nuk e shnuar. E ka marrë tokën të abenë Brown, i që një kontrolon kohën, dhe ka dhe 50 sekundë dhe gjithë se kërë periode 3. Shestani. Ja dhe Pauli, Pauli Shabanit. Shtu të këtë gjuaj dhe lira, se që është përcuar nukën personaleve. Personaleve, është bonus, ndajte ka gjuhet e gjerë, ndërgoj që bet gati hamatë dhe të një loj.
tek Teuta. Është një periudhë tani i javës që Teuta nuk ka ndeshje në Ballkan. Mund të progresohet edhe tek kampionati. Ndeshje në radhë se kanë datën në 9 fitore 0 humbje që mban në vendin e parë. Pasim. Por që javën e ardhshme do të kemi dy derbi, është vërtet javë e bukur, do të kemi dy derbi. Për shtunën është Partizani Tirana. Ndërkohë që të dielën, po në këtë sallë Ramazan Mjala është Teuta Goga, derbi i Durrësit. Finali e kupës, pra ashtu siç ishte rreth 10 ditë më parë. Shonda, 10 sekonda, nga kjo periudhë e tretë. Shabani për tre gjuan, sakt, realizon ai. U diferencën mari. Në ka Shestani, shikojmë dhe i gjomër 3 Shestani. Kur janë luajtu e periodet e tretë, dhe i thot duhet ndalojmë sumin e tyre në transicion, sumin e tyre të shpejt, pra, sepse vërtet që me sumin e shpejt, Teuta ka shkuar shumë pik. Një pjesë në mirë me Wilson e të tjerë, valin sumin shpejt, me dëbërtime ka shkuar edhe një sëra gollë. Zakonisht është qëndra që i bashkohet i fundit që zonës, një po dy të rejë ka shkuar a i pari në kundër shumë dhe ka shkuar me depërtim të balë Svetinovicit. Që që këtëra për mëndë të janë takë, duhet të blokojmë sumin e që e shkejt, si dhe dy të redetaj aty në zonë, kërja kujtojnë pra që mbrojtë e di që Lek Ndrejë dhe të marrë komën dhe të pasojë aty në qëndë. Pra, të gjitha këtë detaje që a i ka parë gjatë e periode. Pra, 9 minuta tani nga përfundimi i ndeshjes 77-64. Edhe një Kopës. Brown, Hamati. Edhe gjuajtja për dy. Sakë Hamati. Vet gati tani Zvet për të rekordizuar Aurit pa shpejtim me temi. Vet për kanë përshtypje kaluar të shumë nga. Dhe shënon Hamati 4-3. Një ndrime do të bëjë pas një tera vjetër kovit, duke të parkurën, të më tuar, bëjët për ndoshta jo, mi po të të uta, mund të marrë një goditje Brown në fityrë, gjatë njerë pa më përseritur rastin, tani Ulet Shabani zvet në loj, Malik të shikojnë me këtë të futët, Malik Carter me këtë të ndrojët, duke të me Bradford, por është në vjenë gjyre të gjera, që pas gjyre të tjera do të ndrojët, ndërko Wilson me Brown ndrohet. Wilson i tiri ka bërë një lojë mjaft mirë sot, ndërko që edhe Lazani bëtë gati ti në lojë tek Vëznia. Dhe e para Bradford nuk e shënon. Edhe dhe një me 6-7-4. Shkëputët për shkëputët për uta, bëllën 8 minuta ka përfundimi. Dhe duke të po arinë së ishte ka jo mesatare që shënon, zakonit, në bin 94, 95 pike dhe shërë në shdo ndeshët shërë, edhe në finale Madhuri Adoli, në finale të kupës. Pra që ta kalon dhe 90 pikëshin. Shohën topit e Kopës, dhe në fund ka fau, Galek Ndrejaj. Ja për fauli. Bradford ndrojët, dhe Lek Ndrejaj. Dë ndrime, Lazani në lojë dhe kartë. Lek Ndrejaj ka 4 personale. Shënë të një gjuetet e lira. Parë në kopës e shënohet. Pra, 2 javët e para të saj fazit të dytë, apo të kalendarit për Vlaznin. Edhe në fazit e parë, pra, shumë vështira, sepse pati përballë dy skuadrave të Durrësit që këtë vit janë ato që po kontrollojnë renditjen, po mbajnë vendin e parë, vendin e dytë për shumë javë. Javën e ardhshme do të luajnë me Kamzën. Luajnë në Shkodër, në shtëpi. Në fazë vjen Partizani. Ka qenë ajo është për Vllaznin shumë e vështirë. Edhe Planta ka pranoj vetë në intervjistën për para kësa ndeshe, të gëllim që është shumë vështira që Vllaznia ti mundi në të një Lazani. Pasi dhe ka një mbajt i duket, nga Shestani. Gati shko në 20 pik diferenca, ndërko që
Nga via fundore dhe tani si zvet. Razali, duhet jo. Dhe nuk ka shtuar me kohë që ka marrë Gorea. Nisi tani Shestan. Shohim Shestan, gjuhet ja. Realizon për 2. Shkodrani te Otës. Me 21 pikë avantazh tani në tretë. Malik Carter. Ja dhe Carter dhe vërtimi në fund. Oh, okay. Me shpejtësi, Shestani vet fal. Mirë, mirë në fund Shestani vet fal. Ja dhe një, ja dhe një fundërim i kopës. Ja dhe një nuk e lejon. Ta që nëjë Carter aty në mesin e zonës. Howard në lojë, Zvedinovic ullet. Shumë pak sot nga Zvedinovic. Shumë, shumë pak. Që apoj vetëm 4 apo 5 pik. Pak se 7 minuta lojë. Shkojmë edhe të dytën e Shestan. Realizon. 76, 64. 24. Gjuhatja. Që nuk ka më një organizim dhe skema të Vllaznia tani. Çdo kush e merr topin luan një me një. Brown. E ka vjetur Lazar. Topi ka dalë jashtë i takon Teutës. I takon Teutës, me kohë që kërkon pushim tani Vllaznia dhe trajneri Planta. Për këto 6 minuta që mbetet. Mos u dorëzoni dhe vetë që ndoshta edhe humbja mundet të merret me një diferencë më të ngushtë, më të vogël. Një humbje më me karakter. Siç kanë luajtur të paktën në 20, 25 minutat e para të ndeshjes. Pas 5 minuta të dytë të periudhës së tretë, kur Teuta u shkëput, ishin fatale, po dhe tani që është shumë psikologjike dhe Vllaznia gati gati nuk po merr për sipër asgjë në sy. Ja Mati që po shënon tani në periudhën e katërt. Howard. Svet. Edhe në gjithë të Malik Carter. Pasi është i mirë, Lazani gjuan për 3. Shestani, shpeta i, një përja ka vjetur Malik Kante. Po që të zonë të Glazani. Pasi të Howard, për 2, sak, vjen një pik një kosh në Glaznia, pas 2-3 minutash, me 22 pik të një diferenca. Shojnë Brown. Në një kopes. Shonë që stani që e shpërgjën pak blokën. Për Kopesit, ja pasonë ati, mirë po e ka humbur, Kopes për pas, njëse, një kre. Po që e pasonë të Carter. Blok, Carter. Ja pasonë Howardit, a i e letë Kopin të Svet, që të përtonë, që e se si e mbërë, me falë nëse duke. Mirë Kopes, se ndjek mirë, po aty lartë duket, se ka blokuar, ja ta shkëndi një. Po, ka një mbajtje me dorën e majtë, Kopes i tek dorën e djathës vetë, ky është falli. Në kohë që kërkohet pushim tani nga Teuta, 22 pikë diferenca do të ketë dy gjuhet e lira, Svet. Në sulm me vendosjen Diamant, thjesht e merr pushimin për t'i qetësuar, për t'i shlodhur tani. Janë 5 minuta nga fundi. Kanë patur shumë intensitet gjatë kësaj pjese të dytë ndeshjes së fundit në tretë. Kështu që do të thotë për të ndryshuar ndonjë gjë të madhe, por thjesht e merr pushimin për t'i dhënë frymë lojtarëve të tij. Janë 5 minuta që duhet të vazhdojnë kështu me këtë diferencë mbi 20 pikë. Kjo mendon ndoshta Baletic. Shohim Brown.
20 pikë tani, 88 me 68. Brown, Juan. Dhe Sark. Ndoshta sigurisht të futur vonë në lojë. Humbi shumë në duaj dhe më një. Tonë vetë, ja. Edhe një diferenca me 20 pikë. Në dhe dhe një me... Jo, në dhe dhe një me 70, pra, me 21 pikë diferenca. Shonë dhe është Gorea. Ka mështë në 20, 90 me 70. Ka shnuar të një hamatë. 93 me 70. Që është rezultatë dhe të ambe. 93 me 70. Shonë Carter. Lek në rejaj. Sve, ndërko që do të futet në lojë e Devin Broiles. Ja dhe tre pikëshi i Zvet. Von, Von i kanë ardhur tre pikëshat në fakt. Shënojnë fillimi, po edhe i sikur frenoj për shumë minuta. E shtur dhe njën 20 pikë diferenca, 93 me 7. Ja dhe Kopës. Ja dhe Kopës që shënojnë diçka. Sigur i drejtojt stoli të Vlaznis. Diçka fort. Ndërkohë që bëhet gati për të hyrë në lojë edhe Kevin Broiles. Lojtari që erdhi në mërkatën e janarit të këtë uta, por pak është aktivizuar. Ndërkohë që edhe Vlaznia bën një ndrim, ul Lazani. Ja ku është Broiles, gjuan për 3, nuk shënon. Howard e ka marrë tokën abet. Nuset Carter. 95 në 73. Ja dhe pasi Carter bën gjëra pozitive, po në zonë ndeshje ka shumë pasimet gabuara si sot. Shohet Broiles. Broiles ka ardhur për shumë direkt nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra ka shumë për dy direkt nga kamerati i kolegjeve ku aktivizohet. Lojtarë gjithmonë duan punë natyrë të përshtatem me lojën në Europë. Edhe duket Broiles se ka pasur shumë vështirësi, kjo është arsye ndoshta pse Baleti që jep kaq pak minuta zonë ndeshje ose fare. Shohet Bedford. 97 me 73. Pintja në fund për dy nuk shënon, aty Howard dhe pa. Nuk ka kosht të gjyqtarit që pa vlefshëm, do të ketë gjuhet e tjera. Jo, po më do njësë të vjetë fundore, nuk është plëcuar në personaleve. Duke Hamadi e ka personalin e kadërt, nga vjetë fundore me 4-10 sekonda. Legendre dhe tjetër fa, një do të ketë gjuhet e tjera. Dhe ka që bëtë gati edhe Hoxha për tyru në lojë tek të uta. Bruno Hoxha. 97 me 73. Që dhe në të rëmë. Hoxha me Kopës. Dhe jo me Brown, me Brown. Brown, Brown. E dhe rëdhe për dhe Brown. Pjesë aty kështë e vërdet e mirë dhire, e dhe mirë. Ka bërë sidomos në mbrojtet mirë. Për te kjire. Gjuajtje e pare sakt e Lekndre dhe i ka bërë sot në ndeshje mjaftë mirë. Pa të jetë nga faza parë në fazën e dytë. Të vidja e planta ka ndikuar shumë të gajive dhe pjesët tjetër e skuadrës. Dhe sot si të mos në periode në dytë ishte shumë decisiv me tre pikshat që shnoj. 97 me 75. Broiles, e mbron vetë. Broiles, do të shkoj vetë. Nuk shënon, në kohë që ka marrë Hoxha. Hamati. Do të vërtoj, e ka të vështiri, në bjullet zona. Ndërko të vërtoj në Hamati. Gjerë njërë jashtë, ja dhe gjuaj dhe shë stanë për tre. E ka marrë tani Bradford. Jemi në 1 minutë 20 sekunda. Edo Howard, Bradford, Legnere. Ndalon. Në to që nuk pason, do të ka shqesimin në dytë Hamati. Dhe është dënë Gjem. Gjemi i takon Vlaznisë. Bradford. Shërën dhe shkën Svet. Gjuhën, nuk ka shkuar, e ka marrë Broiles.
Emaj. Mbrohet nga Malik. E, ja ka vjetur topin Malik Carter. Ja dhe zhytja. Ja dhe zhytja e Malik Carter. Ka arritur qënoj në këtë interceptim që i ka bërë Broilesit në mesin e fushës. 97-77 minuta. Dhe Elidon Vitri. 1 minuta një nga fundi ndeshjes, ku Shestani ka marrë organizimin dhe mbrohet nga Bradford. 20 pikë diferenca. Kopes. Broiles. Broiles do të bëj shumë sepse do të tregoj veten lojën e tij, meqense nuk kaluaj të gjithë ndeshjen. Ndërkohë Bradford Howard gjuaj dhe për tre. Nuk është nërë. Vitri, Apja, Tinaj. Malik Carter, pal, do të ketë dy gjuaj dhe dyra. 29 sekonda, bërë nga përfundim ndeshës. Nërko që me njerë pas të pas ndeshës. Nuk që nërë, asë një të dyra. Kada një Shestani. Në moment, gjatë e ka vjetur Bradford, Shestani, është pëtëm të mbëllimit. Hamati, e me Shestani. Kërëm, kërëm nga vija fundore, dhe sa topit e ljashtë, dhe i të akonë një të utës. 10 sekonda, me një në ndeshës. Shërëm të një Shestani. Hoxha, pasin dhe Grojles. Grojles që këthet gjuën dhe do të ketë 2 gjuën dhe dhja të gjyktari, 3.8 sekundë mbete në kronometr. Ja dhe një fali duket i Carter. Shtubra të dy skuadrat e duën si fitojnë sot. Loga dhe Teuta në distancë, jo shumë madhe, rreth 6-7 kilometra. Janë dy palatet e sportit me njëra tjetërën dhe arrinë të fitojnë me dy skuadra për forta si Tirana dhe Vllaznia, ndërkohë dhe Partizani pra që ka fituar djenë Kamës. Janë tre ndeshjet në Teuta, një shkëputje e periudhës së tretë dhe duke quar drejt fitores. Mirë pra miq, për shumë pak sekonda do të jemi poshtë në parket.